أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته إلى يوم الدين الله عز وجل فلندري بريتي فالدن دين كركم صلوات السلام تيادرغي محمد صلى الله عليه وسلم فاميلس تيتندرش من شغل تيفسنك dhe gjithë pasuesve të rrugës së tij deri në ditën e gjykimit. Falënderojmë dhe madhërojmë Allahun Azza wa Jall që na bëri të mundshme që këtë vit ta përmbyllim me ligjëratën e fundit të dersit të tefsirit për këtë vit për vitin 2018. Subhanallah, sikur se dje ishte dita kur filluam me ligjërimin e vitit 2018. Ja, sot, vëllezër, është java e fundit e këti muaje, në të cilën do të ketë dhe të ligjëratë të tefsirit. Ligjëratë e arshme do të ketë vitin 2019. Një sem të kuptan besimtare se nimetit dhe mirësit hikin ashtu si që hikin qastët ymri dhe jetë. Ai që ka qenë lartë pamës, atë që Allahu e ka bërë të ufik, ja ka mundësu që vitin 2018 ta përcjellë për plot mësimet e reja, për plot diturit e reja, për plot mexhlise, tubime, ndejme me laqet, ku ne jemi të bindur se në këto tubime qëndrojnë së bashku me neve edhe me laqet. Pra në shoqëri me melaqët ka kalu vitin, ka kalu vitin duke ngrit vetdinë e ti fetarë, duke largu për vetvetes e ti ignorancën, devijimin, gabimet, leshimet, dhe duke përcjell vitin për plot begati dhe urtësi, dhe duke fitu vitin e ardhshëm, duke fillu vitin e ardhshëm, më i ditshëm, më i përgatitur, më i stimuluar në vazhdueshmërinë e rrugës së ti, kundrejt kërkimit të diturisë të dobishme, diturie cila rjet nga fjallë të Allahut Azza wa Jall e suneti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. O vëllezër, subhanallah, ajeti numër 153, me pas planifiku që me qenë ajeti me të cilën ajeti do të apërcjedhen vitin 2018, nuk do të kësha mujtë kështu me realizu. Wallahi billahi, urtësia absolute Allahut Azza wa Jall që na bën të mundshme që këtë ligjërat të javës së fundit të vitit 2018 me përmbyllë me ajetin 153 që është në fund të kësaj faqe. Dhe faqe arshme fillon me një ajet tjetër e cila është myshde dhe për gëzim për besimtarët. Allahu Azza wa Jall shpesher në përkujton në shumë ajete kuranore për vlerën e jetës, për organizimin e jetës, për mirëqenjen e besimtarët, për sy qelësin e besimtarët, për sy largësin, për largëpamësin e besimtarët. Gjitha këto gjëra të thotë besimtari i mëson nga fjalët e Allahut Azza wa Jall. Andaj Allahu Azza wa Jall në ajetin që kemi përmendur shumë herë në përkujtim, veçanti e përmendur zakonisht në fund të viteve, qofshin Hijri apo Miladi, ku thot Allahu Azza wa Jall: "Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha." O ju që keni besuar, keni frikën e Allahut Azza wa Jall. Wal tandur nafsun ma qaddamat li ghadin. Sot Allahu Azza wa Jall, dhe çdo shpirt, dhe çdo njerëz, çdo besimtar, le të shikojë se çka ka përgatitur për nesër. Është për qëllim e nesërmja këto për ditën e gjykimit, sepse ka me të ardhmë vdekja sikur nesër. Ka me të ardhmë llogaria para Allahut Azza wa Jall sikur nesër. Andaj Allahu Azza wa Jall thot: "Wal tandur nafsun ma qaddamat li ghadin."
dhe çdo shpirt me shikon se çka ka përgatitur për nesër. E ka përshkruajtur ditën e gjykimit me fjalën nesër, me ta bërë me dije se sikur nesër kimë përcjell ymrin, sikur nesër ka me ta vdekja, sikur nesër ka me ta ringjallja, sikur nesër ka me ta ballafaqimin me regjistrin e veprave tua. Wattakullah, thot Allah azza wa jalla, përsëri, keni frikën e Allahut. Thot, ki frikën e Allahut, që kjo çka ke përgatit për nesër. Thot, përsëri, wattakullah, ki frikën e Allahut. Çka do me thonë, kjo e dyta, ki frikën e Allahut, është për të përmisun. E para është për të llogarit vetën. E kur ta shohësh rezultatin se s'del matematika mirë, ki frikën e Allahut, përmiso. Korrigjo. Ki frikën e Allahut, llogarit e vetën sa ligjërata ka prezentu këtë vit. Ki frikën e Allahut, azhuzel, shiko këtë vit, sa ke përmisu gjendjen tënde, shpirtërore, morale, edukative, arsimore, sjelljen tënde, raportin tënd me vetveten tënde, raportin tënd me Allahun azhuzel, raportin tënd me njerëzit. Wattakullah, thot Allah azhuzel, përsëri, keni frikën e Allahut. Pa më parasysh e si të ka dalë llogaria, ki frikën e Allahut, këtë du me ta thonë. Bëje llogarinë tënde për not, përmisoj gjendjen. Ama pa e bëj llogarinë, s'mundesh me di gjendjen tënde. O vëllezër, është një realitet i erët, tek shumë besimtar që udhëzojnë, është fakt dhe realitet, se një pjesë për tëre, ballafaqohen me plokështinë në udhëzim. Udhëzimin vetë sa me qenë stimulim për ata në vazhdueshmërinë e veprave të mira dhe në shtimin e kapacitetit të veprave të mira apo fontit të veprave të mira, fatkesish në gjëra dhe ballafaqohemi me një fakt se lodhen besimtar nga veprat e mira. Ju bëhet udhëzimi feja, kapja për dinë, ju bëhet një rutinë, një monotoni, dhe një asgjësim apo minimizim i shpërblimeve në veprat e mira të cilat janë madhështore. Të nderuar vëllezër, kemi filluar me kërku diturinë duke qenë fëmijë. Kemi filluar me uzbardh hala kërkojmë diturinë. Dhe çdo ditë që kërkojmë diturinë, çdo ditë më shumë e më shumë bindemi se jemi më shumë e më shumë ignorant, se kemi më tepër e më tepër nevojë për kërkimin e diturisë. Në momentin që besimtari ka mendu se është mjaftu me fontin dhe me kapacitetin e diturive që ka përfitu, sot Ibn Uthejmin në Rahimullah, në atë moment, ai person e ka vullos vetës vullën e ignorancës. Në atë moment, ai person në shëndru në ignorant dhe në mendje madhë. Andaj, besimtarët që kanë kuptu vlerën dhe rolën e diturisë, në jetën e besimtarit në këtë dynjo dhe në ahiret, ata çdoherë më shumë e më shumë e ndin vetën të nevojshëm për kërkimin e diturisë. Dhe çdo ligjërat që prezentojnë dhe marrin pjesë është stimulim hala më i madh dhe më i madh që ata të vazhdojnë në kërkimin e diturisë në ligjëratat e ardhshme. E jo të ballafaqohemi me një fakt që robët e udhëzohet e të i përcjell ligjëratat në një afat kohor të shkurt, e pasaj të mendon se ja ka arrit qëllimit, e pasaj të ndahet nga mezhdisit e diturisë, e të ndahet nga projektet e hajrit dhe bamirëse. Kjo është një simbol dhe një nishan i keqëm dhe zahë. Një treguz dhe një kalzus negativ, se këti personi udhëzimi është bërë monotoni, se këti person s'ka kuptuar realitetin e diturisë, se kjo person s'ka kuptu realitetin e gjendjes së ti, se kjo person hëndet se ka kuptu vlerën e kërkimit të turistit se atë duhet kërko deri të gvarezat, deri në varezat. Besimtare ka nevoj për kërkimin e të turistit. Andë Allah dhe dhe thotë, keni frikën Allahot. Keni frikën Allahot, logarit në vetën në diturit, logarit në vetën në ibadet, logarit në vetën sadaka, logarit në vetën mirësjellje, logarit në vetën në raportet me familjet e juaja, logarit në vetën në raport me prindërit e juaj, logarit në vetën në raport me punëtorët, me punën,
multidimensionale, llogari multidimensionale, këtë e kërkojmë. O të kullat dhe keni frikën e Zotit, sido që të del barazia për misohëmi. Inna Allah e khabiru, bima ta amelun, thëtë Allah zëtër, Allahu zëtër, fort mirë është informum për atë që e bënë. Ande vëzër ajeti 153, që do t'jemë sot i shkurë, që vetëm një ajet të shkurë do t'a komentar. Thëtë Allahu zëtër, Ja ejuhel ladhina amanu sta'inu bis sabri was salah. Inna Allaha ma'as sabirin. Allahu akbar. Kjo ajet madhështor. Ju thot besimtarve, o ju që keni besu. O ju besimtar. O ju musliman. O ju muslimane. O ju që i keni thonë vetës besimtar që keni dëshmu se Allahu është një i vetmi që meriton të adhurohet me të drejtë dhe se Muhamedi sallallahu alajhi wasallam është rob dhe i dërguar i tij. Istainu bis-sabri. Kërkoni ndihmë, ndihmojnë veten me sabër. Istaana ar-rajulu bi-shay'in apo min ar-rajuli është kur ti kërkon prej dikujt ndihmë me të ndihmu. Allahu azza wa jalla kërkoni ndihmë me sabër. Ndihmojni veten me sabër, istainu bis sabri. Kështu thot Allahu Azza wa Jalla, ndihmojni veten me sabër. Me durim, me përballim, me ballafaqim, me tejkalim. Duke e ndihmu veten me sabër. Andaj thon dietar, sabri është i'tiraful 'abdi lillahi bima asaba minhu. Robi thot, sabër është me e pranu, mu pajtu me atë që i ka ardhë prej Allahut Azza wa Jalla. Mu pajtu me atë që i ka ardhë prej Allahut Azza wa Jalla. Wa ihtisabuhu inda Allahi raja e thawabihi. Të ketë shprejsa se Allahu Azza wa Jalla do të shpërblen për sprovën që e ka pas. Do të shpërblen për sprovën që e ka pas. Gjë e cila robin dhe besimtarin e nxjerr prej krizës. Të nderuar vëllezër, gjithë njerëzit kanë kriza, sfida, probleme në jetë. Por dy kategori të njerëzve janë do të thotë në raport me sprovat në jetë që i kanë. Një kategori nuk bën sabër. Dhe problemi në hrit alo ma tepër. Kategoria tjetër e cila është ajo e cila bën sabër dhe minimizon problemin. Problemi sado që është i madh, nëse nuk bën sabër vetëm e shton problemin. Problemi sado që i madh, nëse bën sabër, nëse nuk e pakson problemin, spaku nuk e shton. Atë mos flasmi se sabri çdo herë është dëshmu se e pakson problemi se Allah thot inna Allah me asabirin, Allahu është me durimtarët. Andaj thonë djetarët, sabri është në tre kategori. Sabri është në tre kategori. E sabru fi taatillah, e sabru fi maasiatillah, o sabru bima kaderahullah. Thonë djetarët, sabri është tre kategori. Sabri parë është, edhe kjo është më i rëndë, sabri në ibadet, në adhurim. Inna salata tanha anil fahsha. Se sabri, nëse bën sabër në ibadet dhe në adhurim, je i mbrojtur me automatizëm nga gjunat dhe mëkatet. Andaj robi, kullu ma iqtaraba min Allahi azza wa jalla, obida anil maasi. Ka thonë rregull është, çdo herë që robi i Allahut i afrohet me ibadete, është aq më larg mëkateve dhe gjunaheve. Andaj i cili bën sabër në ibadet dhe në adhurim, me automatizëm është i mbrojtur nga disë provat e ndjenjë. Dhe kjo është sabri më i rëndë, që besimtarët e bën sabër në ibadet. Dhe andaj prej fillimit e thamë, që të kemi kujdes të dëshmojmë vetën se, na jemi sabërli, jemi durimtar,
duke bo sabër në ibadet, që nuk kupton një fjalë multidimensionale. Shumë përmledhëse, shumë këndshme. Kur themi sabër në ibadet, thot namaz, sabër në xhirim, sabër në zekat, sabër në sadaka, sabër në udhëzim, sabër në mbulesë, me bo besimtarja sabër në mbulesë, me bo besimtarja sabër në sprovat në jetë që i ka, me bo besimtarja sabër në sprovat që i ka me bashkëshortën e vetë. Ibadet është jeta familjare, bashkëshortore është ibadet, adhurim. Në martesën se kemi traditë, para se gjitha që kemi ibadet, gjysmën e fejë se kemi martesë. Gjysma e dinit tonë është martesa. Ibadet pra, me bo sabër në atë ibadet. Me bo sabër në namazin tonë, jo me fillu me lonë. Me bo sabër në ligjeratët, jo me fillu edhe me lonë. Për cilë ligjerata një vjetë, dy vjetë, pas e kur ta shohish humbët. Duke me ndua e se është mjaftu me aqë. Wallahi, gjdo ditë lexojmë diçka. Por, besoni që leximi jonë nuk i përmbush nevojat dhe ndryshimet bashkore që i kemi. Shpesher ballafaqohemi me një fakt dhe me një realitet se nuk dim me u dhonë përgjigje dhe kahje problemeve dhe sfidave bashkore që i kemi. Nuk dim me u dhonë kahje fetare dhe nuk dim me përshtat realitetin me citatet fetare, shkaku se na nuk kemi lexuar mjaftueshëm, jo se nuk ka zgjidhje në atë. Djetarë të mdhejnë mbeten të shtangum dhe pa përgjigje në telashat dhe sprovat që i ka u meti sprovat bashkore. Ku jetin këtë raport? Njerës të cëtë kanë linë me libra dhe vdesin me libra, nuk janë të aftë në balafaqu me këtë realitet dhe me këto sfida. Me qëfar guximin ndash nga ligjëratat kurse enës e duke fillu jetën tënde familjare, bashkëshortore, enës e duke fillu jetën tënde ekonomike, ku bësh përfaqësues, ku bësh udhëheqës, që ke nevojë për fetare dhe qëndrime fetare të ndryshme, me të cilat çdo ditë ballafaqohesh ti në punën tënde, në jetën tënde, në shoqërinë tënde, që jetën e zhvillon, që gjitha këto zhvillime duhesh ti menaxhosh, por menaxhimin do ta bësh ose fisebilillah ose fisebilillah shejtan, ose në rrugën e Zotit ose në rrugën e shejtanit. Ai cili ndahet nga dia dhe dituria dhe dietart, ja ka vëlluar vetes dështimin. Andaj vëzër, njerëzit me vite për cilën ligjërata, në momente që mendojnë se din, ndonë nga ligjëratat, martohon, kanë evlat, kur të takosh mas 10 viteve, i ka ndodhë 1 milion lëshime fetare, dhe ajë donë me zidhë gjithë problemin e ti për një mbromja që ka me pini qaj me ti. Themi vonje i ndërën. Vonje. Së shdash munda, nuk është uzimi, vetë mund falem, nuk është uzimi, unë kur kam qenë me një vakë, kam prezentu ligjërata, nuk është uzimi, gjdo sen që e din dhe ta bësh kopi past, nuk është uzimive të mjekra që të kam betë në ftyr. Kjo është keq kuptim total i fejzë dhe dinit dhe uzimit. Si u ta dim na si me bo sabër në ibadet në sferën bashkohore, që fjale ibadet është fjale multidimensionale, në shumë këndshme dhe në shumë sfera që rogë dhe prekë dhe tangon besimtarin. Sabri në gjunaje dhe në mëkate. Sabri, lloji i dytë i sabrit është sabri në gjunaje në mëkate. Mos më ron gjuna, mos më ron mëkat. Jeta ka sfida, ka vështërsi, ka momente, çaste të rënda që janë vendimmarrëse për ty. Por çato çaste, momente që janë vendimmarrëse dhe ti dush me qenë vendimmarrës, pikrish ato momente janë kyçe në jetën tënde që japin kahje ardhmërisë tënde pozitive apo negative. Sa njeriu që është dhe mendon se është fetar, e ka zhyt jetën e tij me kamate dhe kredia dhe harame të ndryshme. Duke u ndon nga dia dhe dietart, i ka ardhur momenti dhe është zhyt në te. Ska bu sabër në mëkat në gjuna.
Sa njeriu ka është gjithë dekaron gjëna në aspektet të ndryshme të moralit. Ka ronë gjëna në drejtim dhe në raport me familjen e vetë, me vetvetën e vetë. Nuk ka duru dhe nuk ka bërë sabër. Dhe ka dështu dhe fatkeqësisht. E gjithë kjo kamuflohet me kamuflime islame. Dhe gjithë kjo është peshe keq komentohet nga njerëzit që ndoshta janë më larg fejës thonë në emër të fejës. Po bëjnë kështu e kështu e kështu. Sepse personi në fjalë është person për të cilin njerëzit mendojnë se është fetar dhe i përpikshëm në rregullat dhe parimet fetare, duke mos e ditë ata gjendjen reale dhe faktike të tij se ai moti është ndarë nga feja, dini, udhëzimi e dituria. Andaj vëllezër, mesataria në këtë fe nuk bëhet sipas epshit tënd dhe epshit tim. Mesataria në dinin ton është me Kur'an dhe Sunnet. Nuk mundet një njeri me qenë mesatar i cili nuk njeh Kur'anin dhe Sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Mesataria nuk është sipas çefit tënd dhe tim, sipas epshit ton. Në mesatari nuk është ki thot kështu e ki thot kështu do ta bëj midis tim ajo që është. Kjo nuk është mesatari. Katasidhish kjo është ekstrem. Katasidhish kjo është gabim, ose ekstrem në aspekt pozitiv, ose ekstrem në aspekt negativ, por ka do të katasidhish nëse është ekstrem, nuk është mesatare, nuk është prej fejzë dhe dinit ta. Nuk është nga udhëzimet dhe këshillat hynore e profetike. Andaj, besimtari du të bënë sabër në gjunaj dhe në mëkate. Dhe këtu vjen në shprejhje ruajtja e personit nga epshet. Andaj dyja në rrugt e devijimit. Rruga e parë është rruga e ignorancës, rruga e dytë është rruga e epsheve. Njeriu ose devion me dituri, me ignorancë, me mos dituri, duke devijuar në çështje fetare, që fillon halalën ta bën haram, atë që është kufër ta bën iman, atë që është iman ta bën kufër, atë që është sunnet ta bën bidat, atë që është bidat ta bën sunnet. Kjo është devijimi në vijen e ignorancës. Devijimi tjetër është në vijen e epsheve. Në vijen e epsheve, zakonisht, kur ka ignorancë, ka edhe epsh. Ka edhe epsh. Apo, edhe nëse ka dituri, ama ka largim nga njerëzit e dishëm, të dini fort mirë këtë, kam përmend dietarë, njeriu sado që ka dituri, nëse largohet nga njerëzit e dishëm, do të manipulon me të epshe. Do ta mund epshjat sa raste nga njerëz të devotshëm që përmenden nga umetet që kanë qenë para nesh, që nuk kanë dështuar në ibadet, nuk kanë dështuar në punë të hajrit, kanë dështuar në epsh. Dhe kjo është dëshmuar edhe në realitet sa njerëz të dishëm kur janë ndon nga xhamati, kur janë ndon nga tufa e muslimanëve, kur janë ndon nga njerëz të devotshëm e të dishëm, i ka marrë përpara epsh. Kanë rrotlu për 180 shkallë madje dhe për 360 shkallë. Epshi o vlezër, jo se mungon dituria. Andaj, besimtari të ketë kujdes nga epshi të bënë sabër në gjunaj dhe në mëkatet të mos bije në ato. Rruga është e rëndë. Huffetil gjennet u bil mekeri. Kështu dhëtë Muhammedi sallallahu alaihi sallam është rrotullu, është rrethu xhenneti me vështërsi. Malli Allahut Azza wa Jall është xhenneti, siç thot Ibn Kaimi, wasilatullahi ghaliya, e malli i Zotit është i shtrenjtë, nuk blehet për 5 bonka. Nuk shitet ashtu. Malli i Zotit është xhenneti. E ajo nuk blehet për 5 bonka, wasilatullahi ghaliya. Si shtrenjt, premtimi për nga mbërë, jasem se gjeneti është rrethu me vështërsi. Ka sprova, ka telasha, sabër, një badet, sabër, në gjunahe, sabër edhe në përcaktimet Allahot Azze ve Gjell. Që nëse fillojmë na me i numru sprova dhe telasha që i ka umeti, në më dojmë se sprova dhe telasha është me të vdek, dikush i afërm, jo vëllahi, këti umetit i ka vdek shpesher krenaria,
i ka vdek shpesher sinceriteti, i ka vdek shpesher drejtësia, i ka vdek shpesher emaneti, se s'kam bu sabrën të caktimet Allahot Azza wa Jall. Në sprovën dhe të lashën e parë që kanë ra, kanë shqit vlavin vlave, kanë shqit emanetin, kanë shqit besën besimin, kanë shqit madje dhe dignitetin e vetë. Kjo vdekje për së gjalli është më e rëndë se vdekja e cila përfundon me varë. Që njerëzit konsideron të vdekur duke qenë për të gjallë. Se ju ka vdek emaneti, ju ka vdek drejtësia, se nuk kanë bëhë sabër caktimet Allahut Azza wa Jall, kanë dështu. Kjo është një përvoj shumë e vogël e historisë së davetit në vendin tonë, mund ta paramendoni nëse flet dikush që është më i vjetër se na, sa e sa shembuj të tilla janë. Andaj askush nuk ka garancë. Askush nuk ka garancë. Askush s'është imbrojtën për gjithmon. Askush të mos thot, unë e kalova testin e mirë jam. Mos. Mos se këtu është fillimi i dështimit. Mos se këtu është zanafila e në përkombjes që ka me të aboj iblisi, shejtoni, mallkimi Allah qoftë mbi ata. Mos tuj vetës kështo. Mos se aletëso vetës. Çdo e jeto me shpresës dhe frikës. Jeto me shpresën se Allahu Azza wa Jall ka rahmetin e madh dhe jeto me frikën se Allahu Azza wa Jall ka xhenem me cilën do t'i ndëshkon ata të cilët do t'i tejkalojnë kufit Allahut Azza wa Jall. Çdo kush që tejkalon kufit Allahut Azza wa Jall do të ballafaqohet me ndëshkimin e vrazhdë të rënë të Allahut Azza wa Jall. Ky Allah i drejt ka kriju xhenet dhe xhenem dhe mes tyre dijeve duhet na të jetëm, ta zhvillojmë jetën tonë fetare, shoqërore, në gjitha sferat të mundshme që neve na ofrojnë. Kemi kujdes, vëllezër, istainu bis sabri, jetën, organizojni me sabër, kërkojni ndihmë për vetë vetën tuaj me sabër, ruajni vetën me sabër, ashtu si që kërkojmë ndo njerë, nga dikush në ndihmon me një këshill, me një sen, vazhdimisht ndihmoj vetën me sabër. Çdo herë kjo fjala sabër le të del para teje. Kur është puna ibadet, e zgati imami. Sabër. Dije se duhet të bësh sabër në ibadet. Shumë këto ligjërata, sabër, dije se duhet të bësh sabër, kjo detyri është ibadet. Innal malaikata le të dhau e gjnihatëha ala talib il-ilm. Thotë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, malaqët i vëndojnë krahërorët e tyre mbi supet e kërkuesit të diturisë. Mbi si cilin prej jush që vjen kërkon dituri, ku do qofta jo, s'po thamë që këtu, ku do qofta jo, që shkon me kërku dituri do bishme, malaqët krahërorët e tyre i vëndojnë mbi ata që kërkojnë dituri. Pastrojnë njëjtë në vlezër, se me laqa ka orë krapë krapë me tyje, vallaj më në qithët trupi. Ato krejsa që kur Allah si ka mbu më katë, ka në orë krapë krapë me neve me ndejtë, e Allahun, e rahmetin Allah të azbresin të këne. Pas këti stimulimi, nuk ka dhe nuk mbetit arsye që besimtare të mos e ndihmon vetën në kërkimin e diturisë, të mos e ndihmon vetën me sabër dhe dërim, gjërat e cilat besimtarit janë ngritur ngrada tek Allahu Azza wa Jall. Wa sala, edhe me namaz, edhe me dua. Kanë nebi sallallahu alaihi wasallam idha hazabahu amrun fazi'a ila sala. Thon sahabët radhiyallahu anhum, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur e shqetësonte një gjë, për shpejtonte me u fal. Kur kishte ndonjë shqetësim, ndonjë breng, kur kishte ndonjë tërmet, ndonjë murmurim, ndonjë luftë, ndonjë armik, Muhamedi sallallahu alajhi wasallam përshpejtonte me shkumu fal. Aty e gjejke zgjidhjen e problemit të vet. Aty e gjejke shqetësim, aty e gjejke largimin e shqetësimit. Aty e gjejke rahatin. Aty gjejke zgjidhje për çdo problem.
që kishte ummeti. Namaz o vëllezër, në lutje. Kur na jemi falë, kur kemi pas një problem. Kur na kemi falë dy rekate, kur kemi pas një shqetësim. Kur na kemi, jemi lutë, tek Allahu Azza wa Jall, kur kemi pas një breng, një telashe. Dim me i thonë ati, këti, lutuk për mu, lutuk për mu, na për vetën s'dim me u lutë. Si pret me u pranu lutja ati personit për ty, kur ti vetë lutesh për vete, po është Zote. Ti vetë dush me lutë për vete njerë, pastaj lutën besimtarë për ty. Pastaj lutën besimtarë për ty. Inna Allahe me as-sabirin, Allahu është me durimtarët. Allahu është me sabërlit. Pra Allahu është me ata që nuk dorëzohen. Se nuk është sabërlia i cili dorëzohet e lën ibadetin, namazën. Nuk është sabërlia i cili bie në haram. I ri, epsh, e bukur, dërheqëse, joshëse, besimtari e bëndurim nuk bie në sprovë. E mbronë deri në vetë. Largohet, kur nuk është dhonë. Ko mundësi të mashtrohet, e shejtoni të asbukuron për vetëdijsohet shpejt, largohet nga ajo rrugë. Dhe besimtari nuk bie në sprovat dhe telashe që i ka kjo jetë. Sepse Allahu Azza wa Jalla do të jetë gjithmonë në ndihmën e tij. Çfarë na bën neve më të fortë, o vëllezër? Sabri, ibadeti, adhurimi e bëjnë këtë ummet të dallum me të veçum. Gjithë bota kanë sprova. Gjithë bota kanë telashe. As 10% si kanë sprova dhe telashet që i ka ummeti Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Ummet fej që më së pakti ka vetë vrasë është ummeti Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Është e vërtetë se është për gjak, është në përkom gjak i këtij ummeti. Është e vërtetë se ky ummet jeton në fukarallëk. Është e vërtetë se ky ummet jeton i shkelt, i dëbum, në zjarr. Megjithatë, kur se kanë haru sabrin? Kur se kanë haru Allahun Azza wa Jall? Kur se kanë haru adresën ku duhet me kërku ata rrugdalje? Dhe gjithë kjo neve na bën më të fortë. Andaj të nderuar vëllezër, prej fillimit kërkojmë që Allahu Azza wa Jall të na jep sabër, durim e të na lehtëson adhurimin Allahut Azza wa Jall. Të mos në ndanë asë njëherë nga sejshdeja, nga kibleja, nga lutja, nga ibadetit dhe adhurimi. Allahu Azza wa Jall, që të na e falë gjënat që i dime, që nuk i dim, që i kemi vojë me qëllim e pa qëllim. Allahu Azza wa Jall, që të na jep ymër dhe shëndet, e të na jep vepra të mire të khairit në vitin që na pret, e të na banë më durimtar dhe më adhurues, u elhamdulillahi rabbin alemin. Zotë ju shpëblev për sabrin dhe durimin, dhe Allahu ashtoft ibadetin. Amin.